Ka po shkatë djalin. Çe po ku na dhe çati ti tani shak. Hajt gotu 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 veç mos na pen gati neve automobilistikën. Hajde mos. Hajde hajde mos som çer. Shokë ma thërrën. A bo me dalë për jashtë atë lukën. Dokumentat. A e ke në regull? Kretë në regull. Haletet tona t'i ki atje? Tona i kom, apo do me t'i tregu? Jo, jo, s'ka nevoj, s'ka nevoj. Po më doke që ke rri vjedhën, kaka? Jo, më re që pa rri vjedhën, këta e ku marrë një pola agentur, Lucern. Lucern, ma e s'po më interesan mu, ke e marrën, po... Peko? Qa po shkru që to? Baki. Mare, leti më shumë shurdo për atë baki maki. Qa po më intereson, që kjo, qka o që kjo? O, 4. Sa vetë janë mrena me ty? 5. E, Gjermoni budon. Sa po shkru? O, 4. Ti ke qitë? Me së mëre! Gjermoni e ka qitë, o, 4 i ti mrena i kështi 5 vetë. Leja të konfiskohet, dasha mirë. Falë, zotin. Mirë, ja, lutem. Ka dole, po të vjeti të shkën, ka dole. A jeti asaj kohës titës milic? Beligrat e kom kryu në leti që dhe s'ko jam. Se ma mire kena posin në naturim po një qasë. Inë mena se lejat konfiskohet, apo mërvesha jo? Jo, bre. Lejat konfiskohet, nesën stacionin numër 26 policorë, shkën e bënë denimin e pagunë edhe vjene mërë lejen. Mundu mu marrë vesh dhe qysh. Kur fartë marrë një veshit? Ma bre, mosë mërë gjo. Ecin mrena, ecin. Ti po dë me mashtru Gjermonin. Aje ka qit, o, 4 tishti 50 mrena, hajde baju. Hajde. Alëzëm ti mua dhe kërë fjedhën. E të të nepojla më agenturë. Lëcerë. Qa po mësillë është i djali mirë që dyja? Që bre, ka është të një shokë? Ma leti ku e konë, në zveta unë e kërkun ku e konë, se s'po më intereson ku e konë. Mos më sillë kësë, hajde, hajde bajo. Hajde. O, po me ngojë. Më rëti ngojë, dhe e qofën me që me ngojë shumë. Hinë në radarë të një, hajde. E në qashë dhejtë. Hajde, mos më qërdo.